Lini mbetet një nga perlat kryesore dhe atrakson kryesor i Juglindjes për sa i përket turizmit, por ujrat e zeza, të cilat janë në sipërfaqe, gjithashtu që derdhen në liqen, duket se i bjerin bukurinë këtij fshati turistik. Sërish sezoni veror e gjen fshatin liqenor të Linit pa infrastrukturë. Shqetësimi kryesor për banorët, të cilët e kanë bazuar ekonominë e tyre tek turizmi, janë ujrat e zeza që vërshojnë në porugica. Edhe pse mijëra turistë huaj vizitojnë Linin çdo vit, kjo s'ka mjaftuar që zona të marrë investime. Nuk ka kanalizime, derdhe në liqen. Kemi ngritur zarin sa herë bëjmë fushatat, do t'i bëjmë, do t'i bëjmë. Gjerë sot nuk është bërë gjatë. Që vinë dhe të huaj, gjuna na vinë, që hynë lajen, dhe fëmi tanë që rinja shtetit kur vinë dhe na vinë në shupo. Urat e zeza tërë në liqen i derdim, edhe të lavatriceve dhe urat e zeza tjeve. Po pse nuk është shtruar rjeti? Po se shtruar akoma, thënë, flite që do tashin në shtator, thënë, po ku e ditë, ku miret vesh? Prezenca e ujrave të zeza në sipërfaqe është e dukshme. Banorët e Linit shprehen shumë të shqetësuar, pasi ujrat po ndotin liqenin dhe rrezikojnë seriozisht turizmin e zonës. Sa e kanë gropa, sa shkojnë në gjoldi, në liqen. Sa shqetësues kjo për ju? Aq sa s'ka ku të ve. Dhe për ata sy është larguar edhe peshku. Impianti për punimit të ujrave të zeza trajton vetëm ujrat e zeza të qytetit të Pogradecit, por jo të fshatrave Linë dhe Udënishtit, ndërsa shtrimi i rrjetit të kanalizimeve prej vitesh është rekomanduar nga UNESCO për të gjithë fshatrat buzliqenit, por nuk ka gjetur zbatim nga bashkia e Pogradecit.